është një rrugë drejt bashkimit, po thonit, plot të deputetëve demokrat, apo qëllimi është më së shumti për sallën e kuvendit, që të mos ndodhi më ajo që ka ndodhur një vit më parë, ku një pjesë ishte e ulur, një pjesë zinte bllokonte foltorin e kuvendit, një pjesë nuk vinte fare. Pra qëllimi është vetëm për brenda kuvendit apo? Shiko, qëllimi parë dhe i realizuar është brenda kuvendit nuk do të ketë skena të tilla. Së dyti, qëllimi i dytë dhe thelbësori ai që i shërben interesit publik dhe interesit Shqipërisë është që ky të jetë një hap i parë drejt bashkimit dhe krijimit të një fronti opozitar që përfshin apo që përmban brenda frontit të gjithë elementët që janë kundër qeverisë dhe kundër Tiranës. Dhe pa diskutim pasaj, secili prej tyre ka qëndrimet e veta, ka nuancat e veta, ka diferencat e veta, por bashkimi më i madh apo interesi më i madh është të largohet qeveria dhe të largohet Tirana, për të dhënë mundësi qytetarëve të zgjedhin një qeveri tjetër me votë të lirë.